Nga sot ka nisur faza e tretë e masave lehtësuese sa i përket pandemisë COVID-19. Në ditën që u dedikohet fëmijëve të Vegjlit, sot u janë rikthyer kopshteve, pas afër 3 muajsh të mbyllur në shtëpi. Edhe pse në numër të vogël, në qerdhen publike ardhmëria jonë në Ferizaj, sot kishin shkuar fëmijë. Drejtoresha e këtij institucioni, Azemine Aliu, tha se përhapjen e qerdheve janë lajmëruar shumë vonë, por se përgatitjet e duhura i kishin bërë më herët. Dita sotme, me tregu drejtën, ka qenë pak me sfes, se informacionet pak i kemi marrë shumë shpejta, edhe pse, më herët, ditve para disa dite, une qerdhen për kauna e higjenës, e dezinfektimit, e pastërtis, e mjetëve higjenike, isha e gatshme. Nuk zuz shumë edhe për mbulujat e fëmijëve, do më thonë ato janë të gjitha janë të pastruara, të kurosura, gjithë shka ishte në regullë. Për kana e stafit, unë kisha informacione që të gjithë stafi janë shëndoshe mirë. E shëndet janë në gjendje shumë të mirë. Edhe për kana e prendeve, e fëmijëve, Në më thëmë, informacionit e kisha që krejt familjet e fëmive të kopshtit tëmë, të cilët janë të regjistruar 206 fëmijë, janë të gjithë në gjendje të mirë. Asnjë nuk është i prekur asnë familjet e tyre me COVID. Edhe stafi, të gjithë stafi, me edukatore, me staf civil, me administrat, me krejt, edhe këta ju. Këta ka lecu? Kjo ma lecoj punën mu shumë. Aliu thotë se do të kenë kujdes të shtuar për të zbatuar rekomandimet për mbrojtje nga koronavirusi dhe atë duke i inkorporuar në plan programe. Për shembull, e bëjmë një lojë në hapësirë, e bëjmë një rreth me shkumës edukatoria. Hajde tash ti shkon loja, po gjithëherë me ato që distanca. Për ojrin, dritarët kanë më hapë shumë shpesh, ka më konë ojri pasër. Mirë po dhe fëmit kemi aspigu për shkajt e hapë dritarën. Këtë ditë koronavirusit po hapën dritarë që kam konë ojri më i pasër, ne jemi të shëndetshëm, më stafruhëm për qafimit, kemi i bo për shëndetjet me gjuhën e trupit. Disa këshilla, do me thonë si pasu zuzve, jemi të përgaditur me edukatore, me stafi, me të gjithë, tashtë edukatorët në grupin e fëmive, në grupin që kanë prendrit në Viper, edukatorët kanë me komuniku me prendë. Pse ju e dhonë, unë jam e gatshme me bisedu me të gjithë prendë. Me bisedu me ju të regu, më smerë një me angë kur gjonë. Po jeni të lirë me ardhë se e keni mirëqenjet gjithë shka është në prejnë. E në drejtorinë arsimit thonë se kam bërë dezinfektimin e kopshteve publike. Në bazë të njoftimit që kemi marrë dje nga Ministria e Shëndetësisë përmes medjave, ne kemi marrë pastaj pak më vonë edhe një udhëzues nga Ministria e Arsimit lidhur me hapjen e qelleve, konkretisht me përgatitjet e tyre të cilat kanë mund të bëhen. Fatmirësisht, Komuna e Ferizajit ka bërë përgatitjet e qelleve publike dhe private të një pjese dhe më pas ne kemi bërë edhe dezinfektimin e tyre, pastaj kemi bërë pastrimin e tyre gjeneral dhe kështu që kemi qenë të gatshëm për të filluar me një qershor. Ajo që ka vlen të theksohet është se ka qenë një vendim për mendimin tim pak sa i ngutshëm dhe i shpejt, sepse njoftimi ka orë nëse shprehemi në aspektin kohor vetëm 12 orë para se të hapen qellët dhe ka qenë pamundur ndoshta që të bëhemi të gjitha përgatitjet, por fatmirësisht është se Komuna e Ferizajit javën e kaluar ka kryer dezinfektimin dhe pastrimin gjeneral të qellëve dhe kemi qenë të gatshëm për të filluar dhe kemi filluar. Në bazë të njoftimit që ne kemi marrë më vonë nga Ministria e Arsimit, janë dhënë edhe disa udhëzime se si duhet të veprohet me masat mbrojtëse dhe mbas këtij njoftimi ne kemi kontaktuar drejtoreshat e qelleve dhe kemi ardhur në përfundim se jemi të gatshëm për të filluar dhe tani më keni informacionin se qellët kanë filluar. Fakt qellja publike ardhmëria jonë ka filluar punën, ndërsa qellja e ngjujt e cila është në lagjin e re, pritet të fillojë nesër për shkak të disa ndërhyjje që dashur të bëjnë dhe sipas njoftimeve që ka dhënë drejtoresha e shkollës, kurse për qellët private kemi informacion jo zyrtar se një pjesë e tyre kanë filluar, ndërsa pjesa tjetër me siguri se gjatë këtyre ditëve do të fillojnë dhe kështu që prindrit, në fakt qytetarët e komunës së Ferizajit do të mund të dërgojnë prindrit pa ndonjë hezitim dhe pa ndonjë frikë në përqelle, në mënyrë për faktin se ato janë tani të përgatitura për të pritur fëmijët.
pas hapjes së qirdheve publike dhe atyre private. Nga data 8 qershor deri më 19 qershor do të bëhet edhe kthimi i klasave të nënta në përshkolla, ku dhe është parapar të organizohet testi i arritshmërisë, i cili do të mbahet më 23 qershor, ndërsa nga data 15 qershor deri më 30 qershor do të bëhet kthimi i klasave të 12-ta në përshkolla, të cilat edhe do t'i nënshtrohen testit të maturës më 4 korrek.